Pejgamberi alayhi salatu wassalam nuk ishte vetëm kaç. Pejgamberi alayhi salatu wassalam edhe momentin kur erdhi vdekja, pejgamberi alayhi salatu wassalam në atë moment kur e shtrëngoi smuja, pejgamberi alayhi salatu wassalam ishte në hall dhe në smuje. Në momentet e vdekjes i pathub vetdia pejgamberit alayhi salatu wassalam. Sa erdhi në vetdije, u drejtua ka bashortja e vet, u drejtu dhe ju tha, a kanë fol namazin njerëzit? A kanë fol namazin njerëzit? Nuk tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, sot prej nesh kur të smufna, sot ne kur të upna vedien, me njerë vetna, qka na tha doktori, a kish ra sheqeri, a kish ra shtipja, a më qka i kisha pun, ta isha ma mirë. Pejgamberi Allahot ka thon, a e falën namazin? A e falën namazin? Pasta e ka u vedien. Ka thonë jo, ja Rasulullah, të presën ti. Me dal imam, pasta i pengamerit alej salatu a salam, i ben fik për sëri. Zdjohet pengamerit alej salatu a salam. Nuk ju tha qka kam unë, qfar halli kam, a thu kam e mkalu kjo smu. Ju drejtu tha, a e kanë fal namazin gjemati? A e kanë fal njerëzit namazin? Thonë jo, ja Rasulullah, ti të presën me dal imam. Kështu ishte halli pejgamberit alayhi salatu wassalam me namazin Allahs të ndershëm.